prinder e fëmi të shkollës 9-vjeçare Met Hasa në Porto Romano të Durrësit protestuan pas rrjedhjes së gazit 2 ditë më parë në njërën prej cisternave të fabrikës Power Gaz. Ata i kërkuan drejtorit të shkollës të pezulloj mësimin, pasi fëmijëve u rrezikohet jeta nga shpërthimet. Një shkollë do ta bllokoj deri sa të mendoj se kjo ka 6 muaj që ne vemi vim shtatë, nuk është asnjë. Ku e ke garancinë ti? Çfarë kërkon nga shkolla? Nuk kërkoj na drejtori që të pezullohet mësimi se na rrezikojnë fëmijët. Kaq, ose jep garanci që fëmijët janë sigurt, se ne kemi bërë gati prokurorisë. Ti je një paditur. Këtë mjë dhe shkollën dhere sa zhenjet në të realizatët. Ne nuk e na fmijim e lanë kokat e fmijimet të këtu. Me frikë, e kam futë brenda. Nuk hytha, e thola e futën brenda është këtë dytë. Drejtori i shkollës tha se ka përcjell shqetësimin në zyrën arsimore dhe është në pritje të një përgjigje. Kam komunikuar me bashkinë, kam komunikuar me zyrën arsimore. Pres përgjigje, po iki prapë në zyrën arsimore, do komunikoj për sëri. Situata ishte mjaft agravuar atë ditë. Tani unë nuk bëj ekspertin e këthem që sot situata është normale. Mua në zënësit më vijë në shkollë, unë jam detyruar të hap shkollën. Se nuk e mbyllun shkollën në rastet tila. Ka inspektoriate, ka ekspert. Banorët thonë se ndjen të pasigurt që jetojnë në këtë zonë. Nuk ne kanë gjetë bombëllat këtu, po kanë gjetë nga bombëllat. Se këto familje këtu në 25 dhe 30 vjetë këtu. Pra ne këto bombëllat të hishen. Se këtu para në zjarri dhe pas kur në infinit, këtu vetëm eksplozimin që banë gjatë gjithë kohës që është në punë, këtu rrjedhen helmohen fëmijët. Kanë një vdekjet nga dalshme, pa e kuptuar njerëzit. 3 ditë nuk kanë fletur në shtëpi. Kishte kafe, unë vura kundra kafe, kishte kundra kafe, kishte në zbor. Me çfarë flinja, vura freskusen që ty më për dhomat, e kanë shtëpinë afër atje, 30 metra është nga bomba. Aty ka era gaz akoma. Rrjedhja e gazit në cisternat gazmbajtëse në Porto Romano shkaktoi frikë te banorët e zonës. Të njëjtën Inspektorati Teknik Industrial konstatoi se cisternës nuk i është bërë kontrolli teknik. Gjithashtu, nuk disponon certifikatën e miratimit për transportin e mallrave të rrezikshme, që lëshohet nga Drejtoria e Transportit Rrugor. Zyrtarët e shtetit nuk i vendosën gjobë këtij biznesi, por vetëm e këshilluan. Kjo është hera e disat që në kompaninë Gaz Power ndodhin incidente të tilla. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.